Nuk kam konflikte me askënd, kështu ka nisur dëshmia e tij para oficerëve të policisë së Shkodrës, 38 vjeçari me inicialet TB, inspektor tatimesh, të cilin një ditë më parë u bë atentat me eksploziv në lagjen Docmaci të qytetit. Sipas deklarimeve të tij, shpërthimi ndodhi sapo ai ndizi automjetin, ndërsa fatmirësisht shpëtoi pa lëndime të rënda. Ai ka pohuar se nuk ka pasur asnjë konflikt me persona të tjerë dhe nuk ka asnjë dyshim se kush mund të jetë pas ngjarjes. Në terren, policia e Shkodrës ka shoqëruar disa persona për t'u marrë në pyetje, por deri tani nuk ka të dhëna konkrete për autorët e vendosjes së eksplozivit. Grupi hetimor ka sekuestruar provat të gjetura në vendin e ngjarjes, ndërsa po analizohen me kujdes pamjet filmike të kamerave të sigurisë, si në zonë ashtu edhe në akset hyrëse të qytetit. Sipas burimeve, hetuesit po përpiqen të rindërtojnë itinerarin e autorit, të cilët dyshohet se janë larguar në drejtim të fshatit Dragoç, ku u gjet e djegur makina e përdorur në atentat. Mjeti po i nënshtrohet ekzaminimit të imtësishëm në laboratorin e policisë, me shpresën se do të gjenden gjurmë apo prova materiale që do të ndihmojnë në identifikimin e autorëve. Hetimet po vijojnë në disa pista paralele, ndërsa nuk përjashtohet asnjë motiv i mundshëm, përfshirë lidhjet e mundshme me detyrën që mbante 38 vjeçari si inspektor tatimesh.